Rreth 71 milion euro është rritur vlera e produkteve të importuara nga Shqipëria në Kosovë gjatë vitit të kaluar, nga 255.3 milion euro në vitin 2022, në 2023 vlera e importeve u rrit në 326 milion euro, po ashtu edhe eksportet nga Kosova për në Shqipëri patën rritje të ndjeshme. Ndërsa sa i përket eksportit nga Kosova në Shqipëri në vitin 2022, vlera eksporteve ishte 100.7 milion euro, në 2023 kjo vlera rriti në 112.8 milion euro. Si pas një publikimi të institutit GAP, çeliku është produkti më importuar nga Shqipëria në Kosovë gjatë vitit të kaluar, me një vlerë prej 119.36 milion euro, më pas ndjekin çimento, energjia elektrike, bitumi naftës dhe fasadat. Ndërkaq sa i përket eksporteve, bira ishte produkti më i eksportuar nga Kosova në Shqipëri me vlerë prej 12.26 milion euro, pijet freskuese, mbetjet e aluminit dhe produktet e tjera të çelikut përbëjnë pjesën tjetër të eksporteve. Qeveria e Kosovës ka vendosur mas ndalimin ndaj produkteve nga Serbia pas sulmit ndaj tre policëve kosovarë në vijën kufitare me Serbin. Si pasoj, vlera importeve nga Serbia ka shënuar rënje dhe duket që ka ndikuar edhe në rritjen e importeve nga Shqipëria dhe vendet e tjera të rajonit, në një kohë që Maqedonia e Veriut rënditet e dyta.